Nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, pra dy këto forca diplomatike bashkë kanë bënë një statut, projekt statut që është i paparrëshëm. Sepse shtetin e futën shtet. Kosovën e devaluan në atë masë, vetëm dy detale për ju jap për shikuesit tuaj të nderuar, për shembull, arsimi, shkenca, kultura, politika, shëndetësia dhe tet ingerenca tjera, gjitha shtetërore, i parashef atje. Pastaj parashef shembull arbitrazhin. Arbitrazhi definitivisht do të jetë i tillë që të përbëhet nga një përfaqësues i Serbisë, një Serbe, një Kosovës dhe një i Bashkimit Evropian. Ata bëjnë dy bashkë, Serbët dhe Bashkimi Evropian, dhe vazhdimisht do të jemi ne në pakicë, pra shteti ynë, faktikisht ato arbitrazhat që mund të bëhen kurdo herë kur kërkojnë institucionet e asaj pjese të vendit, atëherë e devalvon, e nxjerr nga vlera, e derogon, themi ne, në drejtësi, gjithë sistemin kushtetus dhe juridik legislativ të Kosovës. Dhe një shtet sovran të pranoj që të ketë një trup tjetër që quhet asociacion paralel o shtet paralel, është pushtet paralel, është i futur në nivelin e ati bashkë me nivelin qëndror dhe ndikon të ajë nivelin qëndror dhe kërkon nga ajë, ka plot ingerenca dhe nivelin lokal është qka tjetër përse një monstrum shtetërori cili pengon dhe nuk lejon zhvillimin dhe funksionimin e shtetit Kosovës. Prandaj, mendoj që Bashkimi Evropian dhe Bashkia Ndërkombëtare nuk ka se si, nuk mund sillet me një shtet sovran ndryshe përveç se të pajtohet, ata nuk e thonë zëshëm këte, qoftë edhe për shkak të raportit të atij instituti që po përmendi para pak ditësh e kanë thonë me shumë kompetencë, por thjesht sikur deri më tash e din që diçka që nuk mund të realizohet, te kalohet dhe shkohet përpara. Për fund, si tem, dua të flasim Zotri Baraliu për partneritetin e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumë kritika, shumë akuza nga opozita parlamentare dhe jashtë saj se kjo qeveri ka dëmtuar dhe prishur raportet me SBA-n. Madje në secilin takim që liderët e opozitës mbajnë me përfaqësues amerikan, thonë se temë kryesore e kishim si t'i rikthejmë raportet e Kosovës me SBA-n. Janë prishur dhe dëmtuar aq shumë apo jo, nuk si janë prishur, nuk janë dëmtuar, është e vërtetë që kërkesa kryesore edhe e Shtetet Bashkuara që ka fatkeqësisht ata kanë derogua, ata kanë ra prej një nivelit njohjes reciproke dhe pranimit de jure të Kosovës me letrat e konfirmuara të dy presidentëve ndaj Vučićit dhe qeverisë serbe atje që kjo të realizohet sa më parë dhe të një marveshje juridikisht obligative dhe përfundimtare për njojnë reciproke. Kanë ardhë në një situatë kur s'ka asë njojnë de facto asë de jure. Dhe Serbia hapta, as ju thot, në faqet e gjithë botës, në Bruxelles, edhe Amerikës, edhe këtyre Europianve që nuk do të apranojnë, nuk do të zbatojnë, ata kanë heshtur. Dhe insistojnë vetëm që ne t'japim diçka që nuk jipet, sepse e invalidizon shtetin, e bënd pa për të egzistuar.